Kur kam hyrë në Basau, dhe më thonë, ta zotare, ja ku marrë në komëshiut, në kushërinë e tim. Ne jemi, po thëmë, 99.9% shqiptarë, me inxhiniera, arkitekt, por kalkulime dhe gjitha, do më thonë, të gjitha proceset që kryen nga zyrja, pastaj edhe punëtor që kemi në tërgjëmonin të shpërndarë, do më thonë, edhe ata janë të kyqë në mjërë digitale, që do më thonë, informacionit të javdërgojmë nga këtë, ata vetëm përmes onës digitale, do më thonë, i hapin, i realizojnë edhe një fanyrë dhe i mbyllin si pika. Unë besoj që atë periudha, si kurse për gjithë, po thëmë, bashkë më shtatarët e mitë vite, 1999, që ishëm studenta, ishëm në përshkolla këto, të gjithë këmi dalë, po thëmë, për një kush, shumë periudhë, shumë të shkurt, duke me nduar, hëtë se po shkojnë në 3 mujtë ditë, ose 6 mujtë ditë, po këthejme dhe po vazhdojnë e studimet. Ai ka qenë vendimi imi, po thëmë, për 3 mujtë ditë, 6 mujtë mnisë, ku me ndu me fitu, po thëmë, në ashtë atë marka, edhe më këthi me vazhdu studimet në Kosovë dikon një vjetë, me ndoj shtë, ose 100 marka, më ashtë nësë këm pasë shpenzime të mëdhaja, kështë në atë kohë. Edhe, atë përmëti me dhe komajt, vitin 1991, kër ka marrë dhe më thonë, kam ne 6 mujtë, jem këthi prapë me studiu në Kosovë, vitin 1992, por fakultetet ishte enda i mbyllë, dhe kështu që dhe më thonë, mas 3 mujtëve kom vendosë, në shtator në 1992, dhe më thonë, e kom vendosë definitiv me jetë në Gjermani. Për shkak, faktor ka qenë, dhe më thonë, vetëm represioni serb që në bëshin atë në Kosovë, edhe mundësia nuk ishte për të studiuar në gjuhën Shqipe. Më të vërtet janë ato janë sfida shumë të rona. Më kujtoha dhe më thonë gjatë rrugës, në Pasau, kur kam hymë Pasau, dhe më thonë ta zotare, ja ku marrë një komëshiut, një kushërinë e tim, që ishëm në zbashkë, dhe më thonë në rrugë, në autobus, dhe më thonë veç kur kam hymë gjemë një kam qenë minus. 50 marka atër minus. Njeri që hjek duket sa ma shumë, a i mund të edhe ma rritë ma shumë. E kështu që na gjithmonë, gjitha hapë që e marëm, e logikojnë edhe të kaluarën. Ku kemi qenë, që mësë me shkelë që e thujnë të rast kalëbër. E dhe më thonë, hapat që i bojna ma shumë kujdes. Që mësë këthejmë edhe njëherë atje ku kemi qenë. Më të vërtet, atëherë ka qenë bajegi shumë fështirë për me punua në Gjëmëni, se një farë ka qenë, po thëmë, tregu ka qenë ju edhe qysh është sëdë. Por me gjithë një vend punës, u duftë shumë mundë. Lene punës nuk njëllë qëshin, se atëherë është edhe sëdë, do më thonë një farëgullore, do më thonë spari kanë drejtë punë, shtetat i Gjermanë që janë, shtetat si të bashkimit Europian, pastaj shtetat e treta. Por një farë njëre, gjithë mund du me gjithë një zhjithë si me punua, qysh me vëprua, edhe kështu që e pata kriju firmën në fatin 1996, po me emër tjetër personi. Do më thonë, s'kisha drejt as punë, as s'kisha drejt një familjëre me qenë punëtor, po e pata blej personin, e pagu isha në mujtë, e një familjëre unë i menedgja isha punët. Ashtu këmë punu një 4 vite, dhe vitin 2000, edhe prej vitin 2000, do më thonë, këmë arritë pas taj përmes firme, këmë kërku, do më thonë, këmë bënë një kërkesë në nodën ekonomike, industrinë të handelës kama, edhe ma kanë lejuë, do më thonë, e këmë bë konceptin që ka përdu më bo, ka thonë, okej, po, e shumë interesante, do më thonë, për tregën Gjermën, edhe pas taj ma kanë mundësue. Tek mas 8 vitëv, do më thonë, në emëntimin që këmë fillu e veprimtarin, 4 vitë e këmë pas në emëna tjere. Sot, do më thonë, kontraktuset matë mëdhaj që kemi, po thonë, 90% të kontratave që 3 vitet e funit, i kemi me Telekomin Gjermën, Deutsche Telekom, po thonë, 80-90% dikon, duko që ashtu jemi dikon, pastaj me qytetin e Kölnit jemi me disa, po thëmë, investor që njofën personalisht, kemi shqiptarë, obligimet mund është mindodhe edhe njerës tjerë, njerës dhe më thonë që janë adekuat. E kështu që në vitin 2012, ke interesant dhe më thonë kolego tash edhe partnerim, Erfan Përçuku dhe më thonë ju bashkan gjithë firmës, edhe pësa i ka studiu në Gjermëni dhe më thonë ishte një punë shumë të mirë, ma tha një ditë njënë e tha tre veta, tre shqiptarë bashkë zbojnë. Unë e thash du me dëshmu që tre veta bojnë. Edhe bësve që kanë me bo, edhe kenë me bo kështë të njëtën, që do më thonë një farë mënyre, jemi tash tre partnerë, naturisht, do më thonë pjesë më të modhe në bojë endonë, por, si grupacion funksionojnë perfekt,